Në këtë jubile vim të gjithë së bashku si Republikan, si pjesë e rëndësishme e politikës shqiptare 25 vjeçare, një force djathtë antikomuniste. E luam Shqipërinë demokratike! Republikan, nga janari vitit 1991, lindëm për të përmbushur një mision me idealin e nismëtarve, të atyre burrave dhe grave, të rinjve dhe të rejave të cilët janë më shumë se histori. Hysen Çobani, Vangjush Gambeta, Gjok Beci, Alfred Karamuça. Emblema e Partisë Republikane të Shqipërisë ka një krah shqiponje, ishte dhe ngelet një thirrje dhe përgjegjësi për t'u kushtuar interesit kombëtar. Sot ne jemi në udhën e madhe evropiane ku Shqiponia do të zërë vendin e saj e bashkuar. Partia Republikane ka pasur fatin dhe privilegjin që në krye të saj të kishte një njeri të madh si Sabri Godo. Njeriun që mbi çdo interes politik vinte interesin kombëtar, i cili diti të bashkonte politikën me qëllime të mëdha. Njeriu që frymëzoi dhe krijoi profil të qartë politik për ne, si Parti e Lirisë dhe të Drejtave. Të moshuarit si unë kanë vesin të japin këshilla, prandaj bëjnë të mërzitshëm. Kërkojnë ndjesë që do t'japin e mëtej ndonjë këshillë. Punët duhet të shohim si që janë, dhe jo ashtu si do të dëshironim të jetë. Të jemi të lirshëm në kritikën ndaj vetes, dhe të dëgjojmë njerëzit. Kush s'ka kohë të dëgjoj, s'ka kohë të qeverisë. Që nga krijimi i Partisë Republikane deri më sot, ne jemi bashkudhëtar dhe bashkontribues me Partinë Demokratike, si forca të djathta për integrimin e vendit në të gjitha institucionet ndërkombëtare perëndimore. Historia e suksesit të bashkëpunimit të Zotit Godo dhe Zotit Berisha, si lider të dy partive më të mëdha të djathta, inspiron dhe sot pasardhësit e tyre politik për të qenë të përgjegjshëm në bashkëqeverisje si dhe në raste opozitare. Për popullin shqiptar, një nga problemet më të mëdha ka qenë dhe ngelet prona private, sigur themeli për ekonominë e tregut. Ndaj dhe Partia Republikane në programin e saj ka luftuar gjithmonë për kthimin e pronës tek i Zoti. Të përndjekurit politik për Partinë Republikane janë shtylla kurrizore së djathtës, forcë vendimarrëse. Duke pranuar dhe reflektuar raportet tona me të përndjekurit politik, me pronarët, me rinin, biznesin, ne duhet përcaktojmë qartë si filozofitë tonën politike, e cila duhet bazohet patjetër tek liria dhe individi dhe jo kontrolli i pushtetit. Partia Republikane mbështet ekonominë e tregut dhe tregtinë e lirë si një nga forcat zhvilluese të vendit, uljes së papunësisë dhe mirëqenies së qytetarëve shqiptar. Një ndryshim thelbësor ky me të majtën që po qeveri sot vendin ton. Rinia ka qenë forca që bëri revolucionin e përmbysjes së regjimit komunist dhe sot ka ardhur koha të bëjë sërish revolucion për të ndërtuar shtetin e së drejtës. Rinia ka forcën intelektuale, inovative, por edhe konkuruese. Familia, prona dhe kombi për ne krijojnë një lidhje të fuqishme idesh dhe veprimesh për të ndërtuar Shqipërinë Europiane. Ka vetëm një rrugë, dhe kjo rrugë është rruga që na ka përcaktuar Zoti që Shqipëria të bëhet Europiane. Pas shpalljes së pavarësisë, fitoria më e madhe është antarësimi i Shqipërisë në NATO. Antare aleancës më të fortë demokratike, politike dhe sigurisë, ku ne kemi forcën dhe mundësin që t'i shërbejmë vetes, por sidomos interesit ton kombëtar. Republikanët janë krenarë që kemi qenë kontributori drejt për drejti këti antarësimi. This is a special moment in the hopeful story of human liberty, as America formally declares its support for Albania and Croatia's entry into NATO. Sot më shumë se kur, republikanët ndjejnë përgjegjësinë për revoltën popullore kundër kësaj qeverisje të korruptuar. Si parti e djathtë, jemi krahtyre për të ndërtuar shtetin europian që dëshirojnë,
i cili nuk vjen nga pazari, por nga forca e votës së lirë të çdo shqiptari. Vendi është në ditë emergjence, ndaj një ardhme e re europiane, një unitet kombëtar, një paqe sociale, një mundësi për të punuar e jetuar me munde djerës e jo me lëmosha politike, janë udhët e ekonomisë ku duhet të ecim. Sot ka lindur nevoja që opozita e djathtë të institucionalizojë një organizim të ri të saj si Konfederat, ku bëhen pjesë e vendimarrjes dhe konkurimit edhe pronarët, të përndjekurit, biznesi dhe rinia. Ky është misioni i republikanëve, i demokratëve, i të djathtës dhe shoqërisë shqiptare.